i cili ndodhet në New York, në Mosgaboj, se për kë votën shqiptarët. Përshëndetje Granit, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmbroma nga New York City, mirëmbroma, uroj të jeni mirë, mirëmbroma Mark. Shqiptarët votojnë sot dhe besoj se kanë votuar gjatë javës së fundit, gjatë periudhës së javës të votimit të hershëm, ashtu si quhet edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, është një votim, një proces i cili zgjat për disa ditë, është i mundur nëpërmjet postës, është i mundur nëpërmjet paraqitjes në person, duke paraqitur letër njoftimet e paracaktuara në listat e këtyre qendrave. Është plotësisht një proces zgjedhor i cili mirëmbahet nga taksat kombit amerikan, po në të njëjtën kohë çfarë do të doja të thoja unë si parantezë, nëse mundem, këto zgjedhje përpos pjesës që kanë patur një numër të lartë të votuesve të hershëm, kanë patur edhe një zhvillim në çfarë thuhet se ku janë këta votues, pra votues republikan, më së shumti se sa votues demokrat. Kjo nuk ka qenë një skenar i parashikueshëm për këtë votim të hershëm, por besoj se edhe popullsia shqiptare, pra edhe shqiptarët që jetojnë, banojnë dhe punojnë këtu, bëjnë pjesë në shumicën e atyre që kanë votuar pro zgjedhjes republikane. Pra, ju thoni edhe shqiptarët do të mbështesin Trumpin? Paramendohet që për hir të situatës ekonomike të shtetit sot, paramendohet edhe për hir të një aprovimi shumë të ulët të presidentit aktual Joe Biden, sipas kësaj shumë prej votuesve qofshin demokrat apo qofshin ata të pavendosur, që shpresojnë të kenë vendosur për kandidaturën e tyre dhe votën e tyre në këto momente. Paramendohet që ato mendojnë se Harris do të vijoj të njëtën vijëmësi të pushtetit, apo të njëtën qeverisje, si kurse edhe Biden. Pra, ky aprovimi ullët i Bidenit, detyrimisht që jep një arsye më të jepër për të mos të votuar Harris si kandidaturën kryesore. Para 6 minutash ka dalur një tjetër race call, apo si që njëtë ndryshe, Associated Press e mbyll garën, West Virginia kalon për Trumpin, i shtohen dhe 4 elektorë të tjerë. Ta është interesant, jo për shkak të presidentës, por për shkak të senatit, sepse do shofim që atë ndodhë me senatin, por ishe një shtetë që voton të për Trump, por kishe një demokrat në senat. Tani, unë parashikoj që do fitoj edhe mikun tonë, që është Governor Justice, që është Republican, e do marim edhe një pik më tepër në Senat. Pra, ju thoni, të dy do shkojnë për Republikanët, edhe Senati, edhe Presidenti. Ne parashikojmë edhe presim për të dy. Në West Virginia. Në West Virginia. Do të ketë vot edhe për Senatin të Republikanëve, kështu që parashikoni, jo vetëm West Virginia, po e kam fjallin atë gjithkund aty ku votohet. Pra, do të rritet mbështetja për Republikanët edhe në Senat apo Kongres, apo vota do të jetë ndryshme, nëse do fitoj Trump? Shumë prej votave të cilat kanë hyrë në sistem po numërohen, janë zakonisht vota të cilat numërohen për së dyti, pra numërohet vota popullore, vota kryesore për kandidaturën presidenciale, do të duhet që të shikohet se çfarë numërohet gjatë këtyre orëve që do t'jemi në lidhje të drejtë për drejtë, dhe besoj se mbështetja e votuesve ndaj kandidaturave lokale për republikanët do t'jetë më e lartë dhe si që është parashikuar, si kurse edhe nga një sondazh i fundit të ABC News, i cili specifikonte se dhoma e përfajsuesve, pra jo që quhet the House of Representatives, dhe dhoma e Senatit, do t'jenë kokë më kokë në përmjet dy kandidaturave atyre demokrate dhe republikane, por dhoma e përfajsuesve ka një përqindje 92 me nga 100% të merret dhe të t'i kaloj majorancë partisë republikane. Granit, në New York nuk ka për të padur surpriza, por rritjet republikanëve besoj do ketë.
Pa tjetër, edhe në fakt gjatë diskutimit tuaj në këtë maraton të jashtëzakonshme në RTSH 24 ju përmendët pak për sa përket le të themi fushatave lokale të individëve të cilët marrin pjesë qofshin si kandidat republikanës apo dhe të demokratës. Në këtë mënyrë besohet se fuqia, pra le të themi zgjedhja e forcës republikane në rang lokal do të jetë më i madh dhe më le të themi më surprizues për sa i përket disa prej distrikteve, disa prej qarqeve më të rëndësishme të New Yorkut, specifikisht atë Staten Island, Long Island, disa prej tyre ku shumë prej konservatorëve jetojnë, punojnë dhe thjesht duan të ndryshojnë mënyrën se si po qeverisen kundrejt le të themi politikanëve që kanë sot qofshin në kongres, qofshin në dhomën e përfaqësuesve, apo qofshin këto, le të themi, vende apo pozicione lokale më të vogla për sa i përket fuqisë së pushtetit, por thjesht duan të bëjnë ndryshimin dhe dukshëm kanë dalë, kanë votuar, kanë marrë pjesë në këtë proces dhe kanë bërë të mundur atë ndryshim. Shifrat e para po hynë dhe po zyrta rizohen, le të themi votimi po mbyllet në shumë prej swing states, pra në shtetet të pa vendosura, po fillon numrimi, po fillojmë të shikojmë rezultatet e pare të cilat të dukshëm e japin Donald Trumpin në avancim, por që duhet të jemi të kujdesshëm patjetër në mënyrën se si i lexojmë këto rezultate. Arizona nuk ka patur probleme, por në të njëjtën kohë ka patur një kërkesë për të zgjeruar orarin e votimit deri në për të zgjatur po orarin e votimit deri në 2 orë dhe NBC News pak para se të lidheshim së bashku po jepte një le të themi një pamje të radhës së gjatë të studentave të votuesve për herë të parë, atyre që quhen Gjenerata Z, gjenerata e cilaj bëj pjesë edhe unë, po votojnë për herë të parë, po votojnë shumica prej tyre për hir të shumë prej tematikave që po diskutohet, ashtu sikur se e kemi diskutuar edhe më parë, problematika në lidhje me abortin, me kanabis sativën, legjislacione të ndryshme të cilat preken jetën e njeriu, qofshin këto në aspekt kriminal, në aspekt civil, po dhe në aspektet të tjera të cilat për disa persona dhe për shumë prej tyre në ndjenjë kohë janë të rëndësishme. Granit, unë të falenderoj dhe të uroj një ditë dhe javë të mbarë. Faleminderit që ishe me ne në RTSH 24 me të rejat më të fundit nga aty ku votohet, por edhe aty ku ka nisur të numërohet. Ishte Granit Përzhita, unë do të vijoj...